Ashtu si Ukraina, edhe Rusia e mirëpriti propozimin kinez për paq. Kremlini shqyrtoi me kujdes idetë e Pekinit dhe u shfaq i hapur për nisjen e bisedimeve me Ukrainasit për zgjidhjen e konfliktit armatosur. Shteti Xi Jinping, një javë më parë, publikoi një dokument me 12 pika ku bën thirrje për zbatimin e një armë pushimi dhe krijimin e një misioni paqëruajtës për monitorimin e situatës. Zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov tha të hënën se Rusia është gjithmonë e gatshme të diskutoj mënyrat për të zgjidhur situatën në Ukrainën lindore. Propozimi i Kinës vjen në një kohë kur tensionet midis dy vendeve në luftë janë përshkallëzuar me betejë të ashpra. Me disa pika të propozimit është pajtuar edhe presidenti Ukrainës Volodymyr Zelenski, i cili ka deklaruar se qëllimi i Pekinit në zgjidhjen e konfliktit nuk është i keq. Megjithatë, kreu i shtetit Ukrainas ka shprehur dyshimet e tij tek pala ruse, e cila ka treguar pak gatishmëri për kompromise në përpjekje të paqes në të kaluarën. Inkurajuar nga nisma kineze, u ndjeve sekretari i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres, i cili po shpreson se propozimi mund siguroj një rrugë drejt paqes dhe stabilitetit në rajon.